Dacă sunt de lucrez, da? Tot vreau să spun. Tema mea, eu spune, cu așa numai, mi-a misionat, sunt transition process, admit, președintele Roma, am dat ele, un minut de mecanță cu doar doctorii care nu vă adiectoare principală. Faptul Dănușe, cu care le-au început băia în text, cu rugăvă, ne folosim. Ați avut tot timp poate. Pasiv. Citată în delul de postul cu încătere personalitatea presidentului cu rugăvă. Ibrahim Rugăvă, din Dădăl, e tot mini enanțime 24. Nimoi Rugăvă, noi am dat în vizită cu mine enanțime 25, Regimi i kolonisivu stavis, pasi kështë të kryrë ma staka të të meshë në anëtën, Kosovës i pushkratoj edhe u dhe rështem në dohën. Babon dhe gjyshën Ibrahimi të mundës. Pra në të fakt e si të përshme, Ibrahim Rugova është një loj të mira bashkëpanës të tjerë që patën kujtime të gjashme. Nëna dhe kusherin të mbjetuar të Ibrahim, kanë dëshmuar se aje, fyshë që të mi, nuk ishte si të tjere. Nuk luan të futbolën të mjetë të tjere. Nuk bashkoj me ta në zënka të zakonshme të mirore. Ishte i hirshkët, ishte i dhequar. Por se për herdhën, ku dhe me një liber në dorë. Zatën e gjithë jetë e ti, të riso bojë lideri shqiptarë të Kosovës, në vijës të vitit 1989, ishte e ndërgjibër vetëm e liberë. Në zënë si ndrojtër një fshati periferik, u bëmë vëndë së të gjurë se mi daluar e vëgjësis në Kosovë, intelektual shemë, që përvesë se me dhijen shpenzore shkuaj nga të tjere edhe në një vëgjët unikë, kur pësime. Ky vërdët e shëqëraj atë gjatësit vjetës, ma ndjela në etapat në të rënda në të cilat kalorë dhe ndy, dhe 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 në ndjit të shëqëve kalorë. Rugova i njoj teorit e shkollat e ledzimit modern, e studioj veprën e Pjetër Bogdanit, prisit e prelatit e hershën të shqiptarëve të Kosovës, si dhe i versoj hapre pa konformizën e autorët bashkullorë. Rugova ndikua nga vepra e Roland Barthes, të i cilin doqet kurse specializime, pa në Francë. Si shumë intelektual të tjerë, që jetonin e kryonin në shtetin në regjim komunist, Rugova e patë të rëzim existencializme, në aspektin shoqëror, ndërsa në atë shkencëror, ishte e vilën ngushtë në mësimet strukturaliste dhe semantike. Në studimet letërare shqipe, Rugova i të përmë mbrejtët që shënoj fillimin e rënimit të realizmit socialist, jo vetëm në Kosovë, për në të gjithë botën intelektuale shqiptare. Ndikimi mendimit politik, nacional e roman, këti brezi pati e vonë jashtë zakonshme, duke u shtri shpejtë dhe sferën e mendimit politik. Rugova do të dujtojtë për komunion që ndaj së keqës edhe në artë, edhe në politikë, nevojitë e refuzime. Refuzime në stëtik, si koncept teorik e si filozofie me ndimin të intelektar, Rugova e bartë edhe në sferën e politikës. Pra, kalimi Rugovës nga bota e fesme e letrave në botën e rëmëshme të politikës, në një parë mire, ati më shumë ju imponua si pasoj e kontekstit të përgjithshëm kulturore politik që mbretëron dhe asukua në Kosovë, se sa nga prirje e përgjartimi ti për të bërë lideri një divizje ato një partije politike. Në vitet 90, kur intensifikua dhumë asenet në shqiptarët në Kosovës, Rugova e shpalte botërisht filozofin e ti të rezistencës pasore, si mjetë të realizim të aspiratëve kombëtare për liri, pavarësi e demokraci. Kjo krymë politike është një praktikë krejtë rime këtë pjesë të rogës i blindore. Në jetën politike rogohën e ka për të veçanë karisma dhe vizion e ti. Disa i vetë ti në fëllim nuk kuptohesh në përkënjënë, ndërsa këndërshtarët e ti politikë e aguzonim për utopizën. Koa dëshmoj se parashikimet e ti ishën të drejta, ndërsa veprimet të bazuar në analizën shumë realistë. Pas shtirimit të Kosovës dhe hyrës të trupave të natës në Kosovë, në verën e vitit 1999, shumë profecit e ti u bënd të prekshme, ndonë se misione e ndën kishtë në bazuar.
Rugova solului popolul nepăsonă spartană, totul se preîntuva, avansist, nisoise mai si vedea. Corbet nu te pripi afte în forma antă și pauze să pavarsist, ce tot dat în dată în statul de scor 2000, nisă te pes nu ai pas vreche să ti. Ike a rugova spart sau dite, ăști mi pembi pistolis son. Ibrahim Rugova, cui tot se vorște ta si pare revolucă să Kosovăs, si ideatori e temeluții soi. Rugova ne cioaică președinte Brești, për shkat të natyrës e të të duha. Mirë pa ishte vërshtetas shumë e fort, sepse të tjilë e dënte konsistenca e të ndyme. A i dhe dënte si të viste dhe të viste si dhe dënte. Në këtë pik, unë e shëtë në gjashën me shënë në Terezën, për të cilën pashtu, fjala nuk ndodhe nga vetra. Që të dë, jetuan dhe vetruan dhe të umbejt në vesnik të palën kundër koncepteve e bindjeve të vetë. Ibrahim Rugova, i zemësuar edhe presidenti historik i Kosovës, tashmë është shëndëruar në president shpirtëror. Dashuria e popullit të Kosovës për të është ikonike. Rugova është simboli një epoke, është simboli pavarësisë e Republikës së Kosovës. Fillimisht në përmet nënës Terezë, e pastaj në përmet ti, ne na njohim Rugova, kurse në përmet tyre, ne e rejohim Rugova. Krahasimet me gandit në reprisit e tjerë balëftot, nuk janë aspat të asocierën. Rugova e ti dhe pres e pokre. Platforma e ti politike është e shkurë për e qasë. Kosova e favarës, e nëkuadruar në bashkimin evropian dhe në NATO, cila në njësit të veçanë me shtete dhe bashkurat e Amerikës. Në fakt, kjo platformë i është e se që ndreshe është dhe Kosova e Sarmësë dhe në të. Ju falenderoj shumë për gjëmendje, organizatorë dhe provizorit, falenderoj për të testin dhe mundësin që t'i vërë të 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 të